Uraj që lidhjet fshatrat Omarinzës në Fier rrezikon të shëmbet. E ndërtuar provizorisht në vitin 2005, ura është gjatë 12 metër dhe mban një ngarkesë deri në 5 ton, ndërsa që nga koha e ndërtimit, ura vetëm sa është salduar në disa raste, por për zëvendësimin e saj nuk është kujtuar njëri. Edhe pse rruga është asfaltuar dhe banorët e 10 fshatrave arrin për një kohë të shkurtër në Fier, atyre u rrezikohet jeta, pasi ura mund të shëmbet nga momenti në moment. Gjendja urës metalike është tërësisht amortizuar, pasi një pjesë e hekurave që shërbenin për të mbajtur urën, janë vjedhur për të shitur. Banorët u shprehen të shqetësuar në lidhje me rrezikshmërinë që u kanoset. Kjo urë këtu është bërë me forcat e ushtrisë kur u bë atëherë. Janë vjedhur hekra, janë bërë, kalojnë makinat e rënda, deri më sot asë njeri nuk ka vendosur. Kjo urë është problem për njerëzit që kalojnë këtu, gomat çajën, kur kalojmë ne, kemi frikë të kalojmë, edhe ka ndodhur edhe aksidente këtu. A çfarë se në kartë, jo gomat. Keni frikë të kalon ditë ura? Ose s'pon frikë, pas nuk kalohet, ose s'pon frikë, se frika dihet jashtë rrezikshme, ç'a. Do rregullohet ndonjëherë kjo ura? Ç'a do... problemi ka? Po ja, problemi është se është urë me hekra, tron ditet, mund të shkyen llamarinat, mund ngeci makina poshtë. Edhe pse kanë kaluar 12 vjet nga ndërtimi i saj, deri tani askush nuk ka marrë masa për rregullimin e saj. Dy bashkitë që kanë në kufi këtë, ajo e Fierit dhe e Patosit, shprehen se ura është përgjegjësi e drejtërisë së rrugëve.